Një ditë në kopshtin zoologjik. Mëngjeset janë shumë të bukura në kopshtin e lagjesime. Çdo ditë prindrit sjellin fëmijët, të cilët pasi ndahen prej tyre, futen në kopsht plot gëzim, sepse për ata ai është kopshti më i bukur në botë. Por ky mëngjes që sapo kishte ardhur do të sillte një gëzim më shumë për fëmijët. Edukatorja hyri në mes të fëmijëve dhe u tha: "Të dashur fëmijë, sot do të bëjmë një lojë shumë të bukur." Si tha këto fjalë, ajo vuri mbi tryezë një kuti të madhe kartoni. "Çfarë shikoni këtu?" pyeti edukatorja, duke treguar me gisht figurën e madhe në njërën anë të kutisë. Fëmijët ngritën duart e vogla dhe edukatorja i dha leje altinit që të fliste i pari. "Unë shikoj tre tigra, edukatore," tha ai i gëzuar. "Unë shikoj një police," u hodhe tha Mira. E kështu me radhë, fëmijët treguan të gjitha ato që ishin në figurë. Një elefant i madh dhe një elefant i vogël. Dy foka, një gjiraf, katër zoq me pendët ngjyra-ngjyra, pesë miellma të bardha si bora, një ujk, dy dhelbra, katër arinj, disa majmun e shumë kafsh të tjera, emrat e të cilve u atregoi edukatorja. Gjithashtu ata panë edhe dy roje, një dyqan akulloresh dhe karamelesh, një vend ku priteshin biletat dhe më në fund kuptuan se bëj fjalë për një kopsht zoologjik. Pikërisht, tha edukatorja kur dëgjoi fëmijët që e gjetën se çfarë kishte brenda në kuti. "Do të ndërtojmë së bashku një kopsht zoologjik. Pastaj disa prej jush do të punojnë në këtë kopsht, ndërsa disa të tjerë do të jenë vizitorët." Fëmijët u hodhën përpjet nga gëzimi. Ata ishin shumë të lumtur me lojën e re dhe filluan të ndanin punët. "Unë dua të jem police," tha Mira që e kishte pëlqyer aq shumë atë kukullën e vogël me uniform blu. I kishte flokët e verdha dhe plot kaçurela, njësoj si ajo. "Unë do të jem zbutësi i tigrave, edukatore," nxitoi të zinte punën e tij të parapëlqyer Altini. Eva shprehu dëshirën që të bëj shitësja e akulloreve dhe karameleve. "Unë dhe babi bëjmë akullore shumë të mira në shtëpi," tha ajo duke tundur bishtalecat. Edukatorja buzqeshi dhe u tha fëmijëve që të vazhdonin kështu për të ndarë se cilët do të punonin në kopshtin zoologjik dhe cilët do të bënin shëtitje atje. Ajo u tërhoq në cep të dhomës dhe filloi të vinte pikturat e fundit të fëmijëve në mur. Fëmijët ishin shumë të zënë me ndarjen e detyrave. Ata caktuan rojen, pastruesin, shitësin e biletave, shoqëruesin e vizitorve, i cili do t'u tregonte atyre historinë e çdo kafshe. Dhe në fund, mbeti për t'u gjetur se kush do të luante doktorin e kafshëve, apo siç e quanin të rriturit, veterinerin. "Unë jam dakord," tha Lorenzi, duke rëmbyer nga kutia doktorin prej kukulle. "E përse ti?" e kundështoi Martina. "Unë dua të bëhem veterinerja." "Jo, unë," tha Lorenzi dhe e shtrëngoi fort dorën ku kishte kukullën me përparse të bardhë dhe me kuti ilaçesh. "Babi im është veteriner, kështu që unë do të bëhem si ai." Kur e pa Martina që Lorenzi e fsheu pas vetes doktorin, u mërzit shumë. Lorenzi shtrëngoi edhe më shumë lodrën dhe u largua në cep të dhomës, gati për të qarë. Edukatorja dëgjoi fëmijët dhe u afrua duke thënë: "Me sa po shikoj, këtu kemi dy veterinerë, por në kopshtin zoologjik ka vetëm një. Si mendoni ta zgjidhim?" Anisa mendoi se doktori ka shumë kafsh për të vizituar, ndaj kur të çlodhej Lorenci,
Vendin e ti mund ta zinte Martina. Por Lorenci nuk dëgjonte të andante me askënd punën e ti. Kur pa që shoku të saj i pëlqente aq shumë ajo punë, Martina pranoi të mos bëhej veterinerja. Ajo u fut në grupin e vizitorve të kopshtit zoologjik, pa bërë asnjë fjalë. Lorenci i gëzuar u kthye në lojë dhe pasi ishin vendosur të gjitha kafshët në kafazet e tyre, filloi t'i vizitonte një nga një. Kur u lodh, ndaloi tek dyqani i akullores dhe kërkoi një akullore të madhe me çokoladë. E tek sa hante akulloren e ëmbël, të përgatitur nga duart e vogla të shitëses Eva, ai pa fytyrën e mërzitur të Martinës. Ju kujtua që një ditë ajo i kishte dhënë qenushin me kurdisje që i kishin sjellë për ditëlindje. Lorenci kishte luajtur gjithë ditën dhe ishte kënaqur shumë. Që nga ajo ditë, ata gjithmonë luanin bashkë. Lorenci i hodhi syt kukullës me bluzë të bardhë që kishte ndaluar te kafazi i arinjve. E mori në dorë dhe shkoi drejt Martinës. "Merë," i tha, "tani je ti doktoresha e kafshëve." "Me të vërtetë ke?" pyeti Martina. "Po, ti je shoqja ime më e mirë dhe unë nuk dua që të mërzitesh. Ty të pëlqen të bëhesh veterinere, por edhe unë dua të bëhem një herë vizitor i kopshtit zoologjik." Martina u kënaq shumë që do të bëhej veterinere dhe të dy shokët u përqafuan. Kur pan Lorencin dhe Martinën që u pajtuan, edhe fëmijët e tjerë filluan të ndërronin rolet me shokët e tyre. Kështu që, të gjithë së bashku, kaluan një ditë të mrekullueshme në kopshtin zoologjik.